Të pandehurit arratisen nga salla, gjyqtari uturet me vrap. Kur pa dy të pandehur në pritje të procesit gjyqësor që ti iknin para syve të ti, nuk u mendua dy herë. Gjyqtari, buzart, u sul me vrap në ndjekje të tyre për t'i kapur. Gjyqtari në Washington, SBA, hoqi mantelin e zi dhe u vu në ndjekje të tyre, në shkallët e ndërtesës ku ndodhej gjykata. Ishin të dëshpëruar, nuk dini se çfarë po ndodhte me ta dhe unë doja të kuptoja të paktën se për ku ishin nisur, tha buzart. Gjyqtari arriti që të ndaloj një nga të arratisurit, ndërsa tjetri u kap nga policia.